habit Kiara tregon kur hapi adres falso dhe u zbulua. Kiara ka folur me vajzat e shtëpis për adoleshencën e saj dhe ka treguar një episod aq sa që sharak dhe turpërues për Kiarën. Ajo ka treguar se në periudhën e adoleshencës kishte hapur një adres falso dhe i shkruajti një komshiu mjaft simpatik. Mua më blen kompjuter ata të shtëpis dhe unë shtiresha sikur ishe një modele. Adriana Lima e një tjetër nuk e mbaj mend, edhe flisja me një komshi që ishte shumë simpatik, por unë isha më e vogël. Doti që u dashurua ky komshiu dhe thoshte më dërgo foto. Pastaj mori vesh që më ka kruar ta tregoj unë të pres tek dera e shkollës, do t'ju them të gjithave ç'a bën ti. Gjunjët e mia mu pre në mërvesh aty dhe u hap lajmi se isha unë, ka thënë Kiara ndër të tjera.